Partia Socialiste dhe Bashkia Malësie Madhe kanë shtyrë me 3 ditë festimet e kryengritjes së Malësisë së Madhe, e cila në historinë kombëtare dhe atë malësore, festohen me datë 9 prill. Partia Demokratike në Malësitë e Madhe, nëpërmjet antarës së kryesisë, kanë denoncuar këtë abuzim, ku për herë të parë në historinë e festimeve nuk uftuan partitë tjera në Malësi. Jemi sot këtu para mediave jo thjesht për të shfasur, sepse ne jemi përdit me qytetarët dhe për qytetarët, por për të denoncuar publikisht aktin daras të ngjarjeve tona historike të përbashkëta nga Partia Socialiste dhe pushteti i saj në Malësitë e Madhe. Më konkretisht, të gjithë pyeten, përse u shty 3 ditë për kujtimi kryengritjes së Malësisë së Madhe të datës 6 prill 1911, ditë e cila kulmoi me ngritjen e flamurit në malin e Bratiles në Deçiq. Dhe përgjigja u duk qartë. Këta pushtetari ka abandonuar populli dhe u munduan të shfrytëzojnë të dielën një ditë meshe për besimtarët katolik për të patur sa më shumë njerëz në këtë manifestim. Por jo vetëm kjo, haresa e qëllimshme dhe dashakeqe me qëllim për çalje politike e fetare e tyre ishte edhe mungesa e ftesës zyrtare për partinë politike, komunitetet fetare e tjerë. Harruan këta pushtetarë që duket veçndarjen kanë në zemër se flamuri nuk është partijak, as një besimi apo religjoni, aq më tepër kur bëhet fjalë për Hotin, por i gjithë shqiptarëve. Dhe kjo harresë pikërisht në Hot, në një triell, ku si rallë në ndonjë vend tjetër të globit, një popullsi me shumicë besimi katolik ka bajraktar nga besimi musliman. Verbëria këtyre pushtetarëve nuk i ka lënë të shohin përtej bindjeve të tyre politike. Ne si degë Partisë Demokratike nuk do të besonim asnjëherë që do hynim në këto marrëdhënie. Dhe e treta që mund të ndalemi pikërisht për këtë për kujtimin e kësaj ngjarje historike është fakti se sërish politika bën ndarje dhe të karti. Në emër të Partisë Demokratike ju bëjmë thirrje: hiqni dorë nga ndarjet politike dhe fetare. Në Malësitë e Madhe se e keni kot dhe nuk ja delni dot. Malësorët do të vazhdojnë të ullhiqen nga idealit e flamurit kombëtar e jo të flamurit rilindas për çarës. Partia Demokratike Malësi e Madhe garanton qytetarët se do të jetë gjithmonë pranë tyre në çdo përkujtim të datave historike.